107 vepra ndër të cilat ikona dhe piktura të autorëve grek e rumun, shpata e sende të tjera që dyshohet si përkasin periudhës antikitetit, që kapin vlerën e rreth 1.5 milion eurove, u sekuestruan në dy banesa në Fierë dhe u arrestuan dy autorët që kryenin trafikun e veprave të artit nga Greqia në Shqipëri. Policia ushtroi kontrole në banesat e 51 vjeçarit Shpëtim Kalemi dhe 57 vjeçarit Pandeli Petani në Fierë, ku u zbuloi vepra arti të trafikuara dhe prangosi autorët. Me sendeve të sekuestruara ishin dhe një kokë mermeri dyshuar e shekullit të dytë para lindjes së Krishtit, si dhe automjeti furgon me të cilin transportoheshin veprat nga Greqia në Shqipëri, municion luftarak, një sasi kanabisi dhe një peshore elektronike. Nga hetimi rezultoi se këta shtetas, në bashkëpunim dhe me shtetas të tjerë, kanë trafikuar vepra arti nga shteti grek me qëllim për të shitur në Shqipërinë. Gjithashtu, po bashkëpunohet dhe me autoritetet greke për zbardhur dhe dëmtuar këtë vrimtari kriminale, duke çuar para drejtësisë dhe personat e tjerë të implikuar në këtë vrimtari. Të padrejta i cilëson kontrollet e policisë dhe arrestimin e 51 vjeçarit Shpëtim Kalemi, antari i komunitetit të Rom, kryeplaku i fshatit Driz, njëkohësisht përfaqësuesi i këtij komuniteti në këtë zonë. Për mua është e padrejtësi që është futur policia dje në banesë, pa urdhër nga rajoni Qarku të Fierë, pa urdhër nga drejtori policisë, pa patur një shkresë për të hapur banesa ose urdhër nga prekuroria. Shpëtim Kalemi ka dalë. Nuk e kanë ndaluar dogana shqiptare apo dogana greke që kanë futur makinën atij dhe kanë kaluar në skanër, ka paguar edhe 260 euro atij. Doganën shqiptare, ai po nxirr kafshatën e Bukës. Gjerat janë kapur në banesën e Shpëtim Kalemit, për ne janë pa vlerë. Ne nuk e lëmë kaj, do ta çojmë çështën edhe në Strasburg, do kërkojmë edhe ndërkombëtar të huaj, organizata trome, fondacione të ndryshme që po dënohet pa të drejtë fare. Trafikimi i veprave të artit dhe kulturës, si armëve dhe municionit luftarak, si dhe e prodhim dhe e shitje lëndëve narkotike të kryera në bashkëpunim, janë akuzat me të cilat do të përballen dy të arrestuarit. Policia e zbuloi këtë grup trafiku veprash arti pas një hetimi 5 mujor me metoda proaktive në kuadër të operacionit koduar vlera dhe po punohet për zbulimin e antarëve të tjerë të grupit.